A don klimë të mirë, a gjakovarë? Gjakovarëve, gjakovarëve. Gjakovarëve s'kemi, po kemi klima të mira. Qysh janë shqiptarët me klima, është furnizu gati çdo shtëpi me klimë. Valla, po thuj se që po. Thuj se se cila shtëpi u furnizu me klima, se koha po bën vetën. Është edhe e pashmangshme tash, u bë që detyrim. Kështu që për këtë arsye, Kevini, për shkak që mu po më ndon nxehtësia, po më lodh, ma hup kreativitetin, Po. S'po më ndajt banesë. Ko marrë dhe pikë s'pari me gjetë një klimë për veti. Okay. Atëherë edhe kena me diskutu shumë gjana tjera për Midean kështu në Mirë, a don klimë të mirë, a gjakovarë? Gjakovarëve, gjakovarëve. Gjakovarëve s'kemi, po kemi klima të mira. Pse s'ka gjakovarëve? Se ju, ju keni qef pak lirë, po të mirë e lirë s'ka. Po ka mirë edhe mesatar. Qëre, shpejt, këtu, ta gjojnë e ty një klimë të gjakovarëve. Hajde. Shpejt, e, veç një minut. Uh, mu isha me gjetë. Po kur të lypë s'mund është me gjetë. Ja, s'ka shans. S'po muj me gjetë. është një klimë që trakla. Po. Ma ka bo kështu me mojt në xhep. Po, po, po. E di, e di. Ajo është bash për Gjakovar. Bash për Gjakovar. A një standarte, se tash ja kom nisë me jetu në Prishtinë, goxha okay. Prishtinali. Kemi, kemi disa lloje, kemi disa zgjidhje. A më na me vizitu po, kështu? Po, Edhe me na kallzu edhe pak. Ne vazhdojmë për te klima. Kemi prej klima, po, prej klima ma të lira që i ka brendi Midea, që është ky modeli këtu Extreme Eco të cilin e kemi edhe në zbritje. Okay. Njësia 12, 12 BTU është me çmim 420 euro, 18 BTU është 630 euro edhe 24 BTU 890 euro. Varësisht, varësisht prej metra katror që ka hapësira juaj mundi edhe me përdor edhe me me vendos për klimën. Kjo është edhe nashta se shumë njerëz nuk e dinë qit pyetje, unë po du me ta bo. Qysh me ble klimë? Po zakonisht klima blehet për një hapësirë. Na shqiptarët kemi qef me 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 nxe ose me ftoh krejt shpinë me një klimë. Me një po, klimë. Po, edhe kojshit me lënë ai dritare hapur, po është e pamundshme me një klimë, kështu që Klima zakonisht perceptohet në bazë metrave katror. 12-qa mbulon maksimalisht 20 metra katror, 18-qa 40, kurse 24-shja 60-65, varësisht prej hapësirës edhe prej izolimit. Jo, jo sikur na që kemi qef, do me thonë me më ble një klimë për këtë shpinë ose për këtë banesën, po ja, ja, nuk funksionon. Për shembull, unë e kom banesën 65 metra katror. Cila klimë rekomandohet? Qëra, për banesa zakonisht na rekomandojna klima 18 BTU, se komplet banesën nuk ka mundësi me mbulu me një klimë. Na klima zakonisht i vendosim sallon. Tash klimat janë komplet me AI, me inteligjencë artificiale edhe me senzora. Momentin që e mrrin temperaturën hapësirën ku vendoset, si ftofje, si ngrohje, aja automatikisht e ndal veten edhe kthen në eco mode, mos me kriju shpenzime pa nevojë.